Administrata tatimore njofton të gjithë bizneset dhe strukturat akomoduese në Shqipëri që të bëjnë deklarim të ardhurave konform ligjit, pasi disponon të gjitha rezervimet që janë bërë në vendin ton nga turistët dhe pushuesit përmes platformës Booking. Ndaj bëhet thirrje individëve që kanë siguruar të ardhura nga dhënia e akomodimit përmes kësaj platforme, ti deklarojnë ato në deklaratën vjetore të ardhurave personale Diva 2025, thuhet në njoftim. Administrata tatimore informon bizneset se duhet të verifikojnë nëse deklarimet e tyre janë përputhje me të dhënat e Booking për të mos u bërë subjekti rivlerësimeve tatimore. Mos deklarimi të ardhurave përbën shkelje të legjislacionit tatimor dhe sjell penalitete sipas parashikimeve ligjore, njofton administrata tatimore, ndërsa thekson se disponon të dhëna mbi rezervime dhe shitjet e realizuara përmes platformës Booking.com. Institucioni bën me dije se për periudhën janar-shtator 2025 kanë qenë 17.225 subjekte dhe individ që kanë realizuar shitjet e akomodimeve përmes platformës globale. Referuar shifrave rezulton se vlera totale e rezervimeve në Shqipëri gjatë periudhës së mësipërme 9 mujore ka qenë në vlerën e 80 milion eurove apo 80 miliard lek të vjetër. Nga këto 12 milion euro apo 12 miliard lek kanë shkuar për Booking si komisione.